Përshëndetje të gjithëve, ja ku jemi dhe sot këtu në emisionin në botën e fëmijëve. Edhe sot kemi një djalë shumë bukurosh, me të do të luajmë, do të qeshim, do të shikojmë videon e tij gazmore dhe pse jo të mësojmë shqip. Por nëse doni të bëni pjesë emisionit dhe mendoni si, keni format tona të kontaktit, keni Facebookun, emailin, gjithashtu dhe numrin e telefonit, na dërgoni mesazh dhe mund të vini këtu, mund të tregoni pikturat tuaja, do t'i vendosim këtu te këndi, ku janë të gjitha pikturat e fëmijëve që kanë qenë këtu. Por tani dua që të prezantoj djalin e vogël që kam unë këtu në studio në botën e fëmijëve. Si ke emrin ti? Loren. Lorin, bravo. Sa vjet i ke ti, Lorin? 6. 6 vjet. A shkon te shkolla ti? Po. Në çka klase je? Pashkollor. Parashkollar. Shkon te shkolla, po numrat i di? Po. Po alfabetin e gjuhës shqipe? Pak, po, dhe hala ma shumë. Do akoma ta mësosh më mirë. Po. Bravo. Ti ma sot më ke si një piktur shumë të bukur, një vizatim që ke bërë. Do ma tregosh pak? Bravo. Tani do na tregosh se çfarë ke bërë aty te piktura. E kum bë një kështjet të vogël edhe dy njëra dhe barin dhe një pëmë. Theni pem, ke bërë dhe ret, po kështjelën ku e ke parti? Në disa vojët të këthima. Në filma ke parë, pa ta njerëzit kush janë? Je ti aty? Princi dhe princi. Princi dhe princesha, shumë e bukur, ma më pëlqeu shumë. Ato pikturën tënde do ta vendosim këtu. Dakor? Po. Po tani do shikojmë atë videon, të kujtohet kur erdhe për herë të parë ti këtu? Që ne të dy bëm një video të bukur. Lorin, ne tani do të shikojmë videon që kemi përgatitur bashkë. Të kujtohet kur erdhe për herë të parë këtu ti? Po. Tani do të shikoni mua në video. Po, më thëmi shumë sytë, shumë, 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 shumë. Lorin, Lorin, Po. ku je? Këto. A, përshëndetje, Lorin, si je? Mirë. Ku je? E drejt. Drejt, tu. Lorin, shiko, ti e di që po të vishë tu në emision njerë, nuk pranosh ti ishi vogël, ti e i madhë më kanë thënë. Më ka thënë Leona që je shumë i madhë në moshë. Po, Sepse duhet ma të shumë vish sa këtu. Leona. Po, edhe tani unë sot kam një problem me syt, nuk shikoj fare, më ka thënë doktori duhet të mbash syze, se i kam syt shumë keq. Më kupton? Edhe tani duhet të bëj disa pyetje që të vish në punë me mua. Po, s'po gjithë do të fletat? Ku i kam në fletat? Fletat ki. Ah, kjo duhet të jetë fleta. Po. O tani nuk lexoj dot fare, po që po mbaj mend disa pyetje. O, për shembull doja të thosha një herë unë ty, ti sa vjeç je? Je shumë i madh, më ka thënë je 21 vjeç. Na, jo, Je shumë i i madh, kam, sepse mbi 18 vjeç këtu jo, nuk i lejohet. kam 6 vjet. 16. 6 vjet. 6 vjeç. Do Jo, të jesh më i madh se këtu nuk vin dot për na, 6 vjeç. 16. Aha. Po, tani që 16 vjeç duhet të vish në emision. Po, kështu ditëlindjen ku e ke festuar? Një ditë lindje kum festuar në Kosovë e një tjetër në Këtë që mbushën 16 Tetri. vjeç, Lorin. Ku e festove, Një në Lorin? Kosovë dhe një në Deti. Një në deti? Po. Një në Kosovë e a tjetra në të Deti. Po, kështu, je shumë i gjatë. Nuk të shikoj sa i gjatë je. Sa i gjatë je? Qëto? Jo, ma thuaj ti sa i gjatë je. 2 metër, 3 metër. 60 në 7. 70 metër. 60 60 metër. në 7. Do shta, po ti ishe nga shumë i gjatë. Po kështu, ti tort për ditë lindje, bleve mamit e babit? Në 7. Edhe motrës? Po, mos por e kum pos ku e ka pas më thra ditë lindjen, na e kem të dytë ditë lindjen. A, të dy dhe motra 16 vjeçë, u jeni shumë të rritur, ju të dy duhet vini këtu se jeni të rritur. Po mendoja këtë, po pare, kështu punon ti besoj, se ti i rritur.
E, nuk punoj dhe aqë. Ua, po ti ku ishin pare? Ti më the që ishe i rritu, ishe 16 vjeç. Këtu po nuk e punuan para, këtu nuk vinë punë. Më kupton, Lorin? Po, Lorin? une nuk punoj dhe shumë, S'punon shumë? Po sa pare merë këshu? nuk e di hala. Akoma? Po jo, ti duhet me ndohesh, duhet ma thuash. Sa pare? Njero. 1 euro? Po me 1 euro qa bon, bla shumë gjyra. O, shumë. Njero. 1 euro? O, sa shumë, sa shumë. Mo, sa vajti ora. Shiko aty te kompjuteri, kush kompjuteri? Shiko kompjuteri sa është ora aty? Duhet ta kesh te cepi aty? Sa është ora, sepse në qovë se është ora 4, unë duhet heqë syzat. Dhe duhet të shikoj ty sa i madh je që të të marrë në emision. A është ora 4? Po. Është ora 4? Duhet të heqë syzat tani? Ti heqë syzat? A je i gjatë i shumë, je 3 metër? Po. 3 metër? 16 vjeqe? Po ti që nga shumë i vogël? Unë mendova se ti vërtet ishe 3 metër. O si doja bëjmë ne tani? Po moshe me po po një mësh. Miru pakshim. Me po po një. Jemi rikthyer këtu në emisionin në botën e fëmijëve. Kemi parë video ngazmore që unë e kam kryer me Lorinin. Ishte një video shumë e bukur dhe Lorini realisht ka qenë një aktor i madh shumë. Por tani do të vazhdoj me lojën që ne e bëjmë të gjithë fëmijët. Loja është gjej figurën që ne kemi në tabelë. Lorin, unë do të shpjegoj pak lojën që ne gjithmonë e bëjmë këtu në botën e fëmijëve. Këtu në tabelë ne kemi disa piktura, disa vizatime. Edhe unë nga ty dua që të më thuash emrin e këtyre sendeve. Dakord? Dhe më pas do të pyesi për çfarë i përdorim. Më kuptova? Bravo. Tani ti do marrësh një lapës aty. Çfarë lapsi të duash? Bravo. Do afrohesh sot te tabela? Bravo. Dhe tani me anë të lapsit do na thuash emrat. Mirë zemër. Kjo është tavolina. Kjo është televizori. Gjethja, karikja, gota, kamera, arushi dhe gëshet. Dhe gërshërët. Tani unë do të pyes ty, televizorin, për çfarë e përdorim na? Për të këshiru filma. Po tjetër? Edhe për të të parë ty në televizor. Po. Kur të dalësh të emisioni në botën e fëmijëve. Bravo. Tani një tjetër gjethja. Gjithja vin për pam. Për të pemët. Bravo. Arushi. Arushi është Për të luajtur. Për të luar. Është lodhur. Gërshëra. Për të preu letra dhe sene për të punuar. Bravo. Tavolina. Për të qitë gota dhe ushimin që të hanë. Bravo. Edhe gota? Gota, për çfarë shërben? Që të pim ujë. Të pish vetëm ujë, nuk pi asgjë tjetër, vetëm ujë piti. Nuk pi asgjë tjetër? Edhe lëngje. Bravo. Edhe fundit fare, kamera. Për çfarë përdorim? Për të incizuar sana. Bravo. Po ti të incizojmë na va? Të incizojmë të? Po. Bravo. Loja që do të luajmë tani me Lorinin është loja e alfabetit. Bashkë me Lorinin do të mësojmë alfabetin e gjuhës shqipe, po jo vetëm me Lorinin, me të gjithë fëmijët që po na ndjekin tani. Alfabeti ka 36 shkronja dhe nga shkronja A deri te shkronja Z ne do të mësojmë së bashku me Lorinin. Lorin zemër, ti e di alfabetin e gjuhës shqipe? Më the që nuk e di mirë. Po, jo dhe shumë. Jo dhe shumë. Do të mësojmë së bashku? Ktu në tabel do të ndodhin të gjitha shkronjat. I shikon? Nga ajo të shkronja Z. Tani unë dua që ti të afrohesh prap, të vish këtu. Lorin, ne së bashku do themi alfabetin.
Dakord. Atje ku ti nuk e di, do më pyesësh. Okej, okay, hajde fillojmë. A, B, C, Q, Q, D, V, V, E, O, E, F, G, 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 një, G, është kjo shkronja këtu? G, H, I, J, J, K, L, L, O, L, L, M, N, Nja, O, P, P, R, Q, Q, P, Q, Q, R, ja këtu, R, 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 S, Sh, Sh, T, Th, Th, U, U, V, V. Kjo është V. V. Pa? D. D. G. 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 U. Z. Dhe? Dhe. Shkronja fundit, shkronja? Z. Z. Bravo, i theti gjitha shkronjat. I mësove tani? 36 shkronja. Ti e di që alfabeti gjuhës shqipe ka 36 shkronja? Po. Bravo. Po ka njerë do dhe më shumë i haroj. I haron? Ti haron këto shkronja që janë... E tjerat jo. Ti haron këto shkronja që janë dy. E kjo është një. Bravo, ti e di, po kjo shkronja këto? Gjë. Gjë. Gjë, bravo. Po kjo shkronja këto? Shko kjo. Dë dhe hë. Kjo shkronja këto? Dhe. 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 E mësove? Mm-hmm. Loja që do të luajmë tani me Lorinin, por jo vetëm me Lorinin, me të gjithë fëmijët, është loja. Gjej shkronjën dhe krijo tri fjalë me atë shkronjë. Lorin, tani aty në ekran ti do shikosh dhe do dalë shkronja. Shikoj pak shkronjën? Çfarë shkronjë është kjo? M. Tani dua të më thuash tre fjalë që fillojnë me shkronjën M. Hajde. Miu, miu, mocja, dhe dhe mami. Mami, bravo. Tri fjalë. Lorini tha tri fjalë. Tani do të vazhdojmë të thot tri fjalë me shkronjën. Çfarë shkronjë është? K, karika, kere, mm-hmm, dhe karika. E, dhe... e tham njerë. Një fjalë tjetër, mendo, mendo. Dhe... kukulla. Kukulla. Bravo. Do të vazhdojmë tani me shkronjën tjetër, dhe kjo është shkronja? L. L. Tri fjalë tani me shkronjën L. Lodra. L. Libri dhe... dhe? Lopa. Bravo. Tri fjalë me L. Loja tjetër që ne do të bëjmë me Lorinin, do t'jetë loja me numrat. Por në qëse doni që dhe ju të vini këtu si Lorini dhe shumë fëmijë të tjerë, mjafton të shkruani në email, në numrin e telefonit, gjithashtu dhe në Facebook, mund na thoni emrin, mbiemrin, i thoni mami dhe babi dhe vini këtu bëni pjesë e misionit ton. Dakord? Hajde luajmë së bashku tani bashkë me Lorinin. Lorin, këtu në tabel ndodhen disa numra, edhe ne të dy së bashku do numërojmë. Dakord? Po. Ti di e numrat? Po. Të gjithë? Tani numrat fillojnë nga numri 31 deri te numri, çfarë numri është ky? 60. 60? 2. Bravo. Në tabelë t'ja dhënë disa numra të tjerë për të të ndihmuar ty. Po tani së bashku do i numërojmë, dakord? Do i fillojmë që nga numri 31 dhe do e mbarojmë te numri 62. 31, 32, 33, 34, 37. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47,
28, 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 28
51, 52, 53, 54, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62. Kaq, i the të gjitha. Bravo, Lorin. Herën tjetër do të mësosh pak më mirë. Më premton? Bravo. Tani do të luajmë një lojë tjetër ne të dy së bashku. Loja që do të luajmë së bashku me Lorinin është loja me ngjyrat. Por në tavolinë Lorinit i kemi vendosur dhe një flet tjetër, kur brenda fletës është një ngjyrë. Lorini do të na tregoj disa sende, objekte që janë me këtë lloj ngjyra. Lorin, këtu në tabel ndodhen të gjitha ngjyrat. Ti e shikon. Ngjyra e parë është ngjyra? Ngjyra kuqe, ngjyra zezë, ngjyra blu, ngjyra kafe, kafe, ngjyra gjelbërt, ngjyra verdh, ngjyra portokall, ngjyra pink, roz, ngjyra pink, lila, jot, e gjelbërt, jeshile e kaltërt. Ose bosheli. Bravo, i the të gjitha. A be pak këtë fletën e dytë. Fletën e dytë. Jo, atë fletën tjetër. Atë fletën do shikosh se çfarë ngjyre është. Çfarë ngjyre është ajo? Green. Green ose ndryshe si thuhet. Kjo ngjyra këtu si thane? Gjelbërt. E gjelbërt ose jeshile. Dhe dua të më thuash tri gjëra, tri sende, objekte që janë ngjyrë jeshile. Pama. Po. E bore. Dhe lule. Dhe lulja, bravo, i the tri fjalë. Shumë mirë, a i vendos fletën aty? Bravo, vendos fletën aty? Shumë mirë. Tani do të luajmë një lojë tjetër përsëri me fleta. Loja që do të luajmë me Lorinin tani është loja me emoj. Në fletën e vendosur në tavolinë, Lorini do të hapi dhe do të shikoj disa emoj. Me këto emoj do të krijojë një histori. Lorin, fleta tjetër që ke aty, mund ta marrësh? Unë e di. Bravo, merë fletën. Shikoj aty se çfarë ke. Dhe do na i thuash emrat e tyre? Ret, Dordoleci dhe Njeri. Na i tregon dhe te kamera se çfarë janë ato? Bravo. Tani vendose aty te tavolina. Edhe unë nga ty dua të më tregosh një përrall me ato të trija. Me Dordolecin, me Ret dhe me Çikën. Një herë Dordoleci shkoj diku. Dhe pastaj shkoj që të blej sene të një market. A market quhet ngjyrë e bardhë. Ashtu quhet marketi, ngjyrë e bardhë. Po pastaj çfarë ndodhi? Pastaj ai shkoj që të lyp një ushqim. Po nuk pat dhe shkoj diku tjetër dhe shkoj në shtëpi. Pandaj me të pa hangër heq. Nuk hangër heq. Po. Dhe a i Dordoleci shkoj që të flej pa buk. Pa buk. Po qika? Nuk ka qik. Nuk ka qik, pa ty ka qik. Të fleta. Po. Dhe pastaj qika ka shkuar. Pastaj qika dhe qika ka. Ka flet edhe qika. Ishin të dy bashk, pas e kanë fjetur. Por Reja? Reja qëndron najt. Qëndron dhe po, këshur të se shfar përbën të Dordoleci dhe qika? Po. Pas taj, ato, se ka shtrajta jo senja, e kanë ndru atë që shuët, e kanë ndru, pas taj shkutën dhe njëherë në atje një market, në dhe pastaj kanë bleu shumë sene dhe kanë hangër. Kanë hangër, kështu përfundoi. Kur nuk flejten me
barkë në bosh. Shumë, shumë e bukur, ma më përqeu shumë pralla jota. E vendon si fletën aty tani? Tani ne do të vendosim këngën që Lorini e pëlqen aq shumë, por me ndryshim Lorini do e këndoj këngën. Po jo vetëm Lorini, të gjithë fëmijët që janë në shtëpi do e këndojmë së bashku. Po sa bukur që këndove, mua më pëlqeu shumë. Hajde ulemi këtu të dy tani. Emisioni mbaroi. Unë do të pyes ti, u kënaqesh apo jo? Po. U kënaqesh shumë. Çfarë mësove këtu te emisioni ti? Shumë gjëra të bukura. Shumë gjëra të bukura. Çfarë të pëlqeu më shumë te emisioni? Kënga dhe këto sanatorizatë dhe alfabeti, të gjitha të pëlqejnë ty. Ju do të vini të gjithë këtu, po dhe do të dini në televizor. Si del ti? Bravo. Gjë tjetër do thuash? Jo fare. Do habim tani miropafshim? Të gjithë? Miropafshim. Miropafshim dhe shihemi nesër me një fëmijë tjetër dhe në emisionin në Botën e Fëmijëve. Miropafshim.